Report TV ka zbardhur aktivitetin e biznesmenëve të arrestuar si pjesë e një skemi mashtrimi me rimbursimin e TVSH-s. Biznesmeni Indri Sulej ka zhvilluar aktivitet biznesi në import-eksport, konfeksione dhe disa fusha të tjera. Bujar Murata e merre me montim të impianteve për prodhim energjie dhe kishte biznesin me emër Nobel 2013. Dimitra Çello ushtronte aktivitet në import-eksport artikuj të ndryshëm me subjektin GTI. Rushdi Murata e kishte në pronësi Alp Case Family dhe aktivitetin e ushtronte në fushën e import-eksportit të pajisjeve elektrike dhe elektronike. Shkëlqim Hasani zotronte biznesin Ferik Domi dhe ushtronte aktivitetin në fushën imobilare. Nevruz Lami zotronte kompaninë NVL në fushën e import-eksport, tregtimit të artikujve të ndryshëm, shumicë dhe pakisë. Gjithashtu, bënte edhe tregtim automjetesh dhe në disa fusha të tjera.